Mos harro të bësh subscribe. Fundmarrësi hap një kthes të fortë për 4 shenja, lek, vendime dhe një lajm që ndryshon rrjedhën. Fundmarrësi po sjell një energji që për disa shenja nuk do të kalojë pa u ndier. Këto ditë nuk janë thjesht ditë që mbyllin muajin, por një periudhë ku gjërat mund të marrin një drejtim krejt tjetër. Për disa persona, kjo kthes lidhet me paratë, me një mundësi konkrete, me një zhvillim që i bën të mendojnë ndryshe dhe të veprojnë më shpejt. Për të tjerë, lidhet me një vendim që është shtyrë prej kohësh dhe që tani nuk mund të shmanget më. Ndërsa për disa shenja, fundmarrësi mund të sjellë një lajm, një sinjal ose një mesazh që ndryshon krejt rrjedhën e situatës. Jo çdo shenjë do ta përjetojë njësoj këtë energji, por 4 prej tyre hyjnë në një fazë ku lëvizjet bëhen më konkrete, më të forta dhe më të dukshme. Sot do të ndalojmë pikërisht te ato 4 shenja që në fund të marsit mund të përballen me lek, me vendime të rëndësishme dhe me një kthes që nuk duhet nënvlerësuar. Demi, për ty, fundmarsi ka peshë sepse lidhet drejt për drejt me sigurinë, me stabilitetin dhe me mënyrën si po përpiqesh të vendosësh rregull në jetën tënde. Ka shumë mundësi që këto ditë të sjellin një moment ku do të kuptosh se një situatë që dukej e ngrirë nuk është më aq e bllokuar sa mendoje. Një bisedë, një kontakt, një mundësi pune, një çështje financiare ose një vendim personal mund të lëvizë në mënyrë që të japë ndjesinë se diçka po hapet. Për Demin, gjërat e rëndësishme nuk kanë nevojë gjithmonë për shumë. Ndonjëherë mjafton një sinjal i vogël për të kuptuar se rruga po ndryshon. Fundmarrësi për ty kërkon vëmendje të fortë të zgjedhjet. Kjo nuk është periudhë për të lëvizur pa menduar, por as për të mbetur në vend nga frika. Mund të ndodhë që pikërisht tani të vijë një ide më e qartë për atë që duhet të mbash dhe për atë që duhet të lësh pas. Në planin financiar, kjo shenjë mund të ketë një shtysë pozitive, por jo si fat i rastësishëm. Kjo vjen më shumë si rezultat i një vendimi të mençur, i një reagimi të shpejtë ose i një mundësie që ti e sheh para të tjerëve. Për Demin, një lajm i rëndësishëm në fund të marsit mund të ketë peshë të dy fishë. Nga njëra anë të jep qartësi, nga ana tjetër të detyron të marrësh qëndrim. Kjo është ajo që e bën këtë periudhë të fortë për ty, nuk është thjesht çështje fati, por moment ku mund të kuptosh më saktë se ku po shkon jeta jote dhe si duhet të pozicionohesh. Luani, për ty, fundmarrësi vjen me një energji më aktive, më të drejtpërdrejtë dhe më sfiduese. Kjo është një periudhë ku nuk të lejohet më të presësh pafund. Diçka po të shtyn të lëvizësh, të reagosh dhe të kuptosh se momenti për të qëndruar në hije po mbaron. Mund të ketë një lajm, një zhvillim, një reagim nga dikush, një përgjigje ose një mundësi që të rikthen në qendër të vëmendjes. Për Luanin, kjo ka shumë rëndësi sepse ti je nga ato shenja që nuk e duron dot gjatë ndjesinë e bllokimit. Fundmarrësi të vendos përballë një zgjedhjeje që ka lidhje me vlerën tënde. Mund të duhet të vendosësh nëse do të vazhdosh të japësh energji aty ku nuk po merr asgjë mbrapsht, apo do të bësh kthesën që të çon drejt diçkaje më të fortë. Nga ana financiare, kjo periudhë mund të sjellë një mundësi, një përmirësim, një hapje ose një lëvizje që të jep shpresë reale. Por thelbi për ty është ky: ajo që vjen tani nuk ka vlerë vetëm sepse duket mirë, por sepse të jep mundësinë të rikthesh kontrollin. Luani hyn në këto ditë me një energji që rritet gradualisht. Në fillim mund të duket sikur gjërat po lëvizin ngadalë, por sa më shumë afrohet mbyllja e muajit, aq më shumë një sinjal fillon të bëhet i dukshëm. Kjo është periudhë ku ti duhet të jesh i gatshëm për të marrë një vendim pa u vonuar shumë. Nëse e kap ritmin e duhur, fundmarrësi për ty mund të kthehet në moment force, në një rikthim të brendshëm dhe të jashtëm, ku e kupton se rruga e re ka nisur. Akrepi, për ty, fundmarrësi nuk është periudhë e butë dhe as e qetë. Është një periudhë me intensitet, me nënkuptime, me sinjale që ndihen para se të shihen qartë. Kjo është pikërisht arsyeja pse kjo energji të prek më shumë se të tjerat. Akrepi është shenjë që e ndjen kur diçka po lëviz në sipërfaqe, dhe tani ka shumë mundësi që të jesh pikërisht në atë pikë ku e kupton se diçka po përgatitet. Një lajm, një reagim i vonuar, një zbulim, një fjalë e thënë në momentin e duhur, ose një kthes në planin financiar mund të dalë më në fund në dritë. Kjo periudhë për ty lidhet shumë me qartësinë. Mund të vijë një moment ku të detyrohesh të shohësh një situatë ashtu siç është, jo siç ke dashur të jetë. Kjo mund të lëndoj pak në fillim, por në të vërtetë të çliron, sepse fundmarrësi nuk vjen për të mbajtur pezull, por për të treguar më qartë kush vlen, çfarë vlen dhe ku duhet të përqendrohesh. Në anën financiare, akrepi mund të përjetojë një lëvizje interesante.
Mund të mos jetë shpërthimi menjëhershëm, por mund të jetë diçka që hap një derë, që sjell frymëmarrje, ose që ndryshon qasjen tënde ndaj lekëve dhe sigurisë. Për ty, mesazhi i kësaj periudhe është i fortë: mos u mbaj më pas asaj që nuk ka jetë. Nëse diçka po mbyllet, le të mbyllet. Nëse diçka po troket, mos e injoro. Kjo është kthesë e fortë për akrepin sepse të nxjerr nga pritja dhe të shtyn drejt lëvizjes. Britsjapi, për ty fundmarsi ka peshë sepse lidhet me rezultatet, me përgjegjësinë dhe me nevojën për të ndërtuar diçka më të qëndrueshme. Britsjapi nuk kënaqet me fjalë të bukura në ajër, kërkon prova, kërkon seriozitet, kërkon lëvizje që kanë kuptim. Dhe pikërisht për këtë arsye, ajo që vjen në këto ditë mund të ketë shumë vlerë për ty: një vendim pune, një kontakt i rëndësishëm, një mundësi konkrete, një lajm që lidhet me anën profesionale ose financiare. Mund të shtyjë të kuptosh se po hyn në një fazë tjetër. Fundmarsi të kërkon të jesh i kthjellët. Mund të ndodhë që një situatë që e ke mbajtur nën kontroll për shumë kohë të kërkojë tani një hap më të madh. Mund të mos jetë diçka që vjen me shumë, por mund të vijë me seriozitet dhe me potencial të vërtetë. Kjo është arsyeja pse për britsjapin kjo periudhë lidhet shumë me vendimet. Nëse ti vepron me maturi dhe qartësi, ajo që ndodh tani mund të të ndihmojë të futesh në muajin tjetër me më shumë forcë. Nga ana financiare, kjo shenjë mund të ketë një shtysë pozitive që lidhet me përpjekjet e mëparshme. Jo si dhurat pa shkak, por si shpërblim i vonuar, si rezultat i një qëndrimi të duruar ose si hapje e një dere që ke pritur prej kohësh. Një lajm i rëndësishëm mund të të ndihmojë të shohësh më qartë se si duhet të organizosh hapat e radhës. Për britsjapin, kjo kthesë nuk ka nevojë të jetë dramatike që të jetë e madhe. Mjafton të jetë e vërtetë, e qartë dhe e dobishme. Pra, fundmarsi nuk po mbyllet në mënyrë të zakonshme për Demin, Luanin, Akrepin dhe Britsjapin. Për këto 4 shenja, ditët që mbeten kanë peshë sepse mund të sjellin lëvizje në lekë, vendime që nuk duhen shtyrë më dhe lajme që ndryshojnë rrjedhën e asaj që dukej e pandryshueshme. Disa do ta ndjejnë këtë në mënyrë të qartë dhe të menjëhershme, ndërsa të tjerë do ta kuptojnë pak nga pak, por energjia është aty dhe po lëviz. Nëse je një nga këto 4 shenja, vëzhgo me kujdes atë që po ndodh rreth teje. Ndonjëherë kthesat më të mëdha nuk vijnë me shumë, por me një sinjal të vogël që në momentin e duhur ndryshon gjithçka. Shkruaje shenjën tënde në komente dhe më thuaj nëse e ndjen që fundmarsi po sjell vërtet një ndryshim për ty, dhe nëse dëshiron më shumë video të tilla, mos harro të abonohesh në kanal.